Nëse Përvoroni është një ushtrim i kaluar për dy bashkitë të tjera të Kamzës Elbasanit, votimi dhe numërimi elektronik është një herë e parë. Për 171.225 zgjedhësit e Elbasanit dhe 108.799 të Kamzës, i gjithë procesi zgjedhor do të jetë elektronik. Qytetarët nuk do të kenë para dy fletët e zakonshme të votimit për këtë pajisje. Aty i shfaqet fillimisht fleta e parë e votimit për kandidatët për krye bashkiak dhe më pas ajo për këshillat bashkiak. Që nga zbatimi pjesëshëm i kësaj teknologjie në parlamentarët e 2021-shit dhe në vendoret e pjesëshme të 2022-shit, votimi dhe numërimi elektronik ishte një sukses. Si asnjëherë tjetër në një proces votimi, partitë apo kandidatët fitues u shpallën papritur për orë të tëra. Edhe në këto zgjedhje, angazhimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është që fituesit për bashkitë Elbasanit, Vorës dhe Kamzës të shpallen 30 minuta pasi të mbyllen qendrat e votimit.